Bo sa i mërzit që jam, shumë i mërzit jam. Po si për njerëz protest veri gjithanej. Po bo robi kështu për 4 miliard. Po neve ça s'na kanë vjedh, 35 vjet s'u çu kush më anku. I herë që ja pru Zoti marrë ti, gjithë ke sheshi tu bërdit që ta ngjuj Brukseli. Pse? Se jena smirusha, jena negativa, s'dum ta shohim tjetrin tu bo hajër ne. Po pse më, qa menoni ju? Vetëm ju keni familje për të majt? Vetëm ju keni kalamoj për t'rrit? Ai s'ka kalamoj për t'rrit ai? Gjithë atje tu bërdit Rama n'burg, Rama n'burg, Rama n'burg. A ka ardhë era i po shpis juj tu bërdit populli n'burg, populli n'burg, a? S'ka ardhë. Po gjynov, mëro, gjynov, përse ka shpenzime, ka shpenzime, as makinës nuk di me i dhonë vetë, i duhet shofer, se si të shkoj me taku këta që duhet me na vjedh neve, me autobus shkoj, apo të shkoj me biciklet, të fliqet me Amerikon. Ma keni stresu komplet, ma keni stresu, ka 3 ditë që s'flej gjumë, se i qik ka pas problemet e veta, vute nga pa gjumësia, ne ju deshët, e për qa? Për i copë tokë, me shkurre, me ronë, 2026 të uzi ala për toka, a keni sot? Po shyqyr s'keni naj leadership, shyqyr ju kanë fut edhe këta tjerë ta ka partit e vogla, këta tjerë që janë të boj qik rëmuj, se pa të të morë jerë në fare, nuk u mashit. Më keni stresu edhe Saliun, që qa u të bo i shkreti, qa u të bo, të shi ju lekt e veta që ka vjedhë para këti. Pse? Se jeni smirusha, jeni negativa, s'keni zot.